Sa di quam un tacu e un ishte tjera. Shumica djetarëve kanë caktuar me ditë këtë çështje, dikush ka thonë 3 ditë, 4 ditë, dikush ka thonë më shumë, disa analizimet janë për 17 ditë. Çdo kufizim ditësh në lidhje me udhimin ka ardhur si pasoj e argumentimit në një ngjarje. Një ngjarje, ka qenë për gamin Ali Sëratu e Selam në udhim. Për shumë të anit në kohë në shkrimit të Mekës 17 ditë, ka thonë që atëherë udhimi është kaq ditë, ose në lutën e të Tëbukut. Apo ngjarje të tjera, janë referuar ngjarjeve. Janë referuar këtyre ngjarjeve dhe ka thënë që atëherë kjo pjesa është udhim. Nuk ka argument, nuk ka në sunet, si që të cënë dietar, që kufizon ditët në të cilat që është në tonë udhëtar. Njeri u i cili ka një punë për të kryrë, vazhdojnë në përpjekën e kryrës të punës të ti, dhe është udhëtar, atje ku ka shkuar për të punë, për të e sa nuk ka marrë punën në ti. Ndryshë që është atyre që shkojnë, kanë planifikuar që në rrim 5 vjet, 10 vjet, 4 vjet, ato janë në të imunë. Falunës rapët, kanë dhe të gjithë atyre është krejtësisht e stabilizuar dhe e sistemuar në atë jetë, ku ato, në atë shëfshin ku ato në shkuar. Dhe pse, për te ka dhe mendime në tjerë, më dhamë ka dhe arre, mendoj se kjo është përgjigja e saj, që nuk ka argument në kufizimin e ditë dhe, por për te e sa personi është në një përpjekje për të kryer punën e ti, qëllimin e ti e udhimit, aje është në ta, para udhimit dhe të theje. Nëse shkon në një plan ideje që të të banon atje dhe inkarnohet në jetën dhe bën çka bëjnë gjithë të tjerët atë jetë atje, sistemimin e jetës në program, atëherë ai është banues, jo udhëtar.